Edhe pa kohë na ndajnë nga ndërimi i viteve. Të gjithë kemi dëshirë të kalojmë kohë me të dashurit tan. Ndërsa të gjithë do të festojmë në Spitalin Rajonal të Durrësit, mësohet se janë marrë të gjitha masat për rastet e mundshme të emergjencave. Nadire Jani, drejtore Spitalit Rajonal në Durrës, bëri me dije se në të gjitha repartet janë marrë të gjitha masat me staf të dubluar, që vetëm nata e ndërimit të viteve, por në të gjithë ditët e festave mos të mungoj shërbimet e duhura. Jemi të mobilizuar, spitali asnjëherë s'ka qenë pa shërbim 24 orësh, por si do që tjetë, shërbimet tona janë të dubluara on call. Jo, nuk do të thotë që do rinë spital të dubluar, por që në qovë se do ketë probleme, mjekët janë të caktuar on call, ato që janë në gatishmëri për të gjithë ditët e festave, jo vetëm i 31-shi, por dhe djata 1, 2, 3 e simbas urdhrit qeverisë. Mund të them që jemi të kompletuar me shërbimin e urgjencës të plot, me shërbimin e autoambulancave që janë në gjendje shumë të mirë, shërbimi i maternitetit është, mjekët janë të gjithë në shërbim, listat kanë dalë, janë dubluar, po ashtu dhe shërbimi i urgjencës tek pediatria, kështu që mund të them që nga ana e pjesës së spitalit, ndihmës së shpejtë, ndihmës të kërkuar dhe shërbimit mjekësor nuk do të mungojë asnjë gjë. Jani thotë se për fat të keq, javët e fundit është rritur numri i rasteve me virozat e stinës, edhe tek urgjencat, por dhe tek pediatria. Dhe mes virozave që qarkullojnë, ka dhe shumë raste me COVID-19. Nga java para ardhëse, dhe kjo javë ne kemi një numër nga 400 të vizita që kemi pas në urgjencë javën e kaluar, ne këtë rallë kemi 860 vizita, pra kemi më shumë se 2 fishi vizitave, dhe të gjitha janë gjendje febrile, pra janë temperatura, dhe nuk do të thotë që këto temperatura midis tyre nuk ka dhe COVID. Kështu që po kjo e njëjta gjë është dhe në pediatri, kemi 2 fishin e vizitave, ka viroza, ështin virozash, nuk diskutohet fare, por të ka i dy fish, unë mendoj që ka shumë dhe COVID. Në ato raste që kanë që dyshojnë për COVID, që kanë anamnezë epidemiologike për COVID, pa tjetër që bëjmë testet e shpejta, por që ka raste që vinë me një angin, vinë me një dhimbje barku, që dhe veta anashkalojmë pjesën e COVID-it, dhe që nuk i bëhet tampon. Kështu që mendoj që poshtohen numrat e rasteve të infektuara me COVID. Jani apelon të gjithë qytetarët që gjatë këtyre ditve të tregojnë mjaft kujdes me respektimin e masave anti-Covid dhe bëri thirrje për vaksinim. Okej, në qovë se i kam prenotuar ato lokalet, nuk prishet prenotimi, por nuk është nëj problemi matë se nuk përshkojmë lokale si vjetë. Nuk shkuam vjetë, në gjeti nëj gjë, absolutisht jo, ndimuam familje tona, ndimuam veten tonë, ndimuam dhe ekonomi në fund fare me fjalë që mos të smureshim. Kështu që dhe si vjetë, si kur ta kursenim në qika të vajte në lokal që atu janë njerës pa fund, dhe ku do që t'jemi dvejmë ato maskat, sepse as një gjë nuk në kushton nga ato maska. Dhe e fundit dhe më kryesori është vaksinimi. Ju lutem ato që nuk janë vaksinuar akoma. Vaksinoni, janë të vetë me të armë që kemi. Është vaksina që faktet ne i kemi, ato që na vinë në spital për vizita, për ndim të shpejt, janë 95% të pavaksinuar, janë të pavaksinuar, ka shumë pak të vaksinuar, shumë pak të vaksinuar. Dhe pra do me thonë, neve na ka ruajtur deri tash vaksinimi, krahas vaksinimit, maska dhe distancimi social, vetëm këto kemi mundësi, në qovë se ne do t'i mbajmë këto, do t'jetë akoma më e butë kjo valë re që po vjenë dhe po ka një numër shumë të shpesh të infektimeve. Ajo që vijet 3 ditët e fundit është që qytetarët janë përfshirë në atmosferën festive dhe kanë arruar se virusi vazhdon të qarkulloj mes nesh.